Gjatë muaj të kaluar në dhjetra kontrole aksion lokale dhe të intensifikuara të zhvilluara në rajonin e Gjerë të Tetovës, janë zbuluar dhe sankcionuar ligjërisht. Gjithsej 1212 lloje të ndryshme të paregullsive, përkatësisht kundërvajtje në komunikacion, ose 20 shkelje më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, njofton policia e Tetovës. Në aktivitetet kontrolluese të tetorit dhe për konstatimin e kundërvajtjeve janë përjashtuar nga qarkullimi 32 automjete, prej të cilave 24 kanë pasur të skaduar regjistrimin për mbi 30 ditë, ndërsa tek 8 automjete janë konstatuar paregullsi teknike. Gjatë kësaj periudhe janë përjashtuar nga qarkullimi dhe 255 shofer, nga të cilët 126 drejtojnë automjete pa patent shoferi, 62 në efektin e alkoolit, 57 vozitës fillestare dhe 10 me masë mbrojtëse ndales aktive për drejtim. Gjithashtu, muajin e kaluar janë konfiskuar përkohësisht 11 automjete me regjistrim të skaduar për më shumë se 6 muaj, 122 patent shoferi dhe 36 leje qarkullim trafiku. Ndërsa shërbimi Marimangës e Tetovës ka marrë gjithsej 104 automjete të parkuara gabimisht, kryesisht në zonën qendrore të qytetit të Tetovës, ku është frekuenca më e madhe e trafikut.